Është proces i kadalshëm, po është puna se u varë edhe pak drithi o koni i terën. A, po. O koni i terën. Nëse u koni i terën, edhe i qirumi, i qitun frymë ose në shosha, të një herë që kanë përgatit, atëherë e ka blu edhe ma kvalitet edhe ma shpejt e ka blu. Ma shpejt, po. Nëse e konë pak i ritavt apo i Me lagështi, për shembull. Me lagështi pak, e ka blu ma ka dale, ka mujt me lyje. Gurin? Po gurin me gure e ka lyje, edhe nuk e ka blu shumë kvalitet, sa di. Tha se është 1300 vjet i vjetër. Që ky mulli? Kush i ka boj pare, a ka në i emërtim, dikush që i kujna kon ky mulli, sefte? Po i pari nuk muj me ditë në ashtë të sakten, po e kam pi migje mullimi Avdiselit. Avdiselit? Avdiselit. Kush u konë ai? Avdiseli u konë babgjyshi, do më thonë katragjyshi i babgjyshit tonë. Do më thonë, familja ju shumë gjenerata e keni posë qëtë mulli. Po, kemi posë mulli. Po, se kam afër, se kam larë për i shpije, këtu shembull, për tru vjetër, dikun pas 60 metra, 100 metra nuk e kemi. Po, dhe keni posë shumë afërsi dhe konë malet, po. Po, malet. Për para këtë njëherë e di që kanë thonë e ko renën e mullinit. Ka zëmë që to, që shukon puna e renit për mullin. Renën e mullinit, shembull, na e kemi që tash nuk i kemi ndo renat. I kemi 2 ditë e 2 net, na, shpia jo. E që ato 2 ditë e 2 net, shembull, tash në tresh me donë, në tre vlazni, ka thonë na bjen me orë, tash 3, 8, 24, 4 tetor i bjen, e i bjen aty 2 ditë e 2 net. 4 tetor, po? Po është puna që qëllimi është me mbajtjen e tina me rregull, që so numër i njerëzve, shembull, ose i ortakëve, që i themi ortakëve këtu, që punojnë. Mirëmbajtja është fort interesante, është e mullinit për arsye se e bën ma kvalitet edhe ki myshteri ma mirë, ma të mirë, ma shumë. Kështu, apo keni problem, se qërë, e cekë me ma herë që mullini pa ujë, ky nuk bën. Apo ko tash se ko reshje ma pak e puna e ujit, qysh po mundi mu gjetë? Po nuk janë ato dimna sikur përpara. Po, se ko ma pak, po, u burë ma pak. Përpara janë konë dimna ma shumë bërë, ka pas edhe smete, si sot dhe majnë men shembull, jazën e mullinit e duhke me sakica, me sopota, e duhke ose me çekica, e duhke me thy okllin. Okllin, po. Okllin, për me bo me lëshu me tro ujë, për me blu, shembull. Po tash nuk ka dimën të fortë sikur përpara, edhe është puna që nuk ka edhe aq tepër edhe për me blu njerëzit, nuk ka bujqësia, jemi largu pak. Sa ma shumë ujë, ujtë në për atë jazën, që që kanë thonë e Po, kanalin, shpejtësia ma e madhe, është presion. A hi mrena edhe këshyrëm punën që po punon mullini, tash ta këshyrëm se që kus kanë marak me po. Po deshta me tregu kështu, duke i falenderuar komunës një donacion se na ka dhonë komuna, tu ka punue mjeshtri, ka punue Naser Mërseli. E përshëndes me Naserin. Po, edhe Fadil Mërseli, djali i misë tina. Dy t'i përshëndesim. Edhe një kushëri i tina, edhe ato djali migjës, i bjen Naseri me pas, po ai na ka vdek ma herët një Salim Mërseli, i cili ka punu këtu vetëm mjeshtri, vetëm punë. Vullnetare. Vullnetare fizike. E jo mjeshtri. E kretë mjeshtrin e kanë krye pas një cent. Pa kurrfar kompenzimi, se këtu jemi në mahallë, jemi, vërtet kemi, që i bjen kjo, mi thonë, Afërsi, është, ortak. Jo, ka shumë. Po hisenik, ma popullor që po i thëmë hisenik. Hisenik, ka gja shumë, po është puna që kanë shpreh vullnetin, ata e kanë punu këtë mulli, duke falenderuar mas pari Zotit, kuvendit komunal, Agim Veli u konë kryetari i komunës, në atë kohë, edhe një donacion na ka ardhë, edhe kemi marrë dikun 2800 euro, 3000 euro, kemi marrë, unë i ku marrë lloj kredi, i ku marrë. Material, Po. Edhe ata kanë fillu e kanë fillu këtë mulli deri sot me themele me krejt. Po është i mirë se... Kemi për tri. Tash është i mirë se është funksional, edhe nëse unë du me, me pos për shembull do mill, për një metë mullinit, me marrë drithën, me pru, me, me blu, është kvaliteti krejt ndryshe, nuk është s'kona i, po më besoj, s'kona i rryme, s'kona ky me, me gurë. Po deshta edhe një me tregu se mullini i përparshëm, se kemi e kemi humb një dhomë, e kemi pas edhe një dhomë gjumi, një dhomë po. neje, kemi pas këtu, se këtu nejshëm, ne ke edhe myshteria, ne ke dhe e blyke, ma vonë pak, se me siguri s'ka pas, s'ka pas me hongër për darka, për sila, ju ka duft, ose Po edhe kanë udhtu larg, kanë udhtu... Larg, kanë udhtu me breme, me gjysë breme, me 20 kg, 30 kg, shembull edhe ka hongër, po kom qef me prit, dhe të kry, dhe të bluj, miellën, edhe ka nejt në atë farë dhomën, atë e dhomë honi mirë, e ka pas një lloj shtrati me kashtë të konë. Po, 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 po flasim për atë kohën. Po, për kohën e përpara. Edhe u konë një lloj kaftore, një lloj stufu u konë aty, me njerëz ka njerëz, ka nejt një muhabet, apo kaj kafe kanë pi, apo shko di unë. Qa kanë pas, muhabet, po, po funi funi me, me shti dikun kryq, ka thonë, dhe me prit, po, po. që to se u konë kohë ma problem, atëherë të shpijat ma rrallë, edhe u konë shtirë, atëherë me, me udhtue, Po që e përmene qatë bremën, se unë e di këtë shprehje që përdoret shpesh një breme dreth. A, a ko moshe brema veç një sasi caktume? Një breme, breme kemi thonë se ka bajt ato në krah. E ka pru në krah, pri shpis vetë e ka pru, a maleva, rrugës, a shko di unë, a orave, ku i ka ro ma, ma, ma... Po nuk o mos ajo? Po është puna se ato e kemi matë me ata shinikt, po. edhe E kemi këqyrë sa ka. Sa ka pas, po. Po, po, po du me thonë se e ka pas, kra kurkush s'e ka ditë so. Një breme e ka pas, është një, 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 po, për, përafërsisht. Baca Bede, apo i mrena me po qysh doket mullini tash? Po i mrena, po i mrena. Se kanë qef edhe shikues me ditë, qysh vjen te te procesi, aty ku qysh bluhet, guri, e janë do sene tjerë, do pjesë, na i kallzo ti neve, e rëndë, qysh thirren ato pjesë. Po. Po flas me gjuhën e këtyne herit. E këtyne herit. Po. Hajde. Baca Medi, tash jena mrena. Po. Një konak i mirë, një konak i madh, paske hapësirë boll. Do të me falënderu komunën që ju ka përkrah, ju ka nimu edhe ju vetë që keni bo këtë punë se... Edhe komunën edhe ata mjeshtrit që na kanë punu ata... Krejt. Gjithë, kush ka se... pjesë këtë mulli. Tash është puna se me këtë mulli shërben shumë njerëz. Do me thonë blujnë, e bje drithin,